Emmanuel Macron ka arritur bazarin me Aleksandar Vučić për armatosjen e Serbisë. Presidenti francez nisi një vizitë ditore në Beograd, ku u prit me nderime nga homologu i tij. Mes shumë arveshjeve të arritura ishte edhe ajo për blerjen e 12 avionëve Rafale. Pakti ka një kosto prej 3 miliard euro. Ky është lajmi madh për ne, tha Vučić në një konferencë përbashkët me Macron. Ai theksoi se Serbia do t'i paguajë dy koste prej 420 milionë euro në vitet 2024 dhe 2025, por nuk tregoi se kur do të mbërrin avionët në Beograd. Në këmbim të kësaj marrëveshje fitim prur se duket se Serbia do të marrë një mbështetje të madhe për t'u antarësuar në BE, pra duket e njëjta skem si me Shqipërinë, e cila hyri në NATO pas paktit Berisha-Sarkozy për blerjen e helikopterëve francez. Në vitet e fundit Serbia shumë ka përparuar, por ka ndryshuar edhe në skenën ndërkombëtare. Bashkëpunimi ynë ka prjetuar një ngritje të re, siç tregohet nga bisedimet në Beograd dhe Paris. Vendi juaj ka një vend në Bashkimin Evropian. Ne kemi qenë përfshirë në projekte afatgjata si metroja e Beogradit, modernizimi i aeroportit Nikola Tesla, modernizimi i rrjetit të infrastrukturës, menaxhimi i mbetjeve dhe bashkëpunimin në fushën e shëndetësisë, tha Macron. Ai po ashtu tha se aktivitetet ekonomike janë duke ushtuar në numër në të dy drejtimet dhe se po arrin sukses më të madh, siç tregohet nga bisedimet e zhvilluara në Paris. Agjencia franceze e zhvillimit, e cila është e pranishme në Serbi që nga viti 2019, ka ndarë pothuajse 600 milionë euro dhe synon të zhvillojë më tej aktivitetet e saj, tha Macron. Ndërsa presidenti i Serbisë theksoi se falenderon Francën për mbështetjen që i jep në rrugën drejt BE-s. Unë i detyrohem një falënderim të veçantë sepse shprehet vullnetin dhe dëshirën tuaj për të vizituar edhe disa qytete të tjera përveç Beogradit. Është me kënaqësi të veçantë që e theksoj vizitën tonë dhe tuaj në Novi Sad. Ju faleminderit shumë që keni ardhur në Serbi dhe keni treguar respekt për këtë popull. Ne mund ta bëjmë që ta vlerësojmë. Ne kemi pasur bisedime të gjata, do t'i vazhdojmë sonte deri në orët e vona të natës. Do t'i kemi edhe nesër për të gjitha çështjet e rëndësishme strategjike, tha Vučić. Ai theksoi se vizita me presidentin e Francës ka një rëndësi të madhe. Jam mirënjohës edhe për investimet dhe bashkëpunimin më të ngushtë. Ne folëm për të gjitha çështjet e rëndësishme, folëm për paqen në Europë. Macron dëshiron të dëgjojë mendimin e bashkëbiseduesve të tij. Është e rëndësishme që ne të arrijmë paqen sa më shpejt jetë e mundur. Shpreha dëshirën time që situata në rajon të jetë plotësisht stabil edhe plotësisht të sigurt. Besoj se në këtë çështje do të kemi mbështetjen e madhe të Francës. Marrëveshja për blerjen e avionëve ushtarak francezun u shkrua nga ministri serb i mbrojtjes Bratislav Gašić dhe nga drejtori ekzekutiv i Dassault Erik Trapie. Kjo është marrëveshja më e madhe për armët e Serbisë prej ndarjes me Malin e Zi në vitin 2006. Beogradi e ka kufizuar bashkëpunimin me Moskën, pasi Rusia nisi pushtimin e plotë të Ukrainës në 2022-shin dhe e ka dënuar pushtimin, por për dallim nga vendet e BE-s dhe vendet e tjera perëndimore, ai nuk ka vendosur sanksione ndaj Moskës. Ushtria dhe forca ajrore e Serbisë janë varura nga teknologjia sovjetike, por Serbia ka bler helikopter dhe avion transportues nga Airbus, radar nga Thalesi dhe raketa Tokajër nga Mistral i Francës. Serbia zotron gjithashtu edhe raketa e dron kinez.